Kur pasioni i kthehet në profesion, ajo të bëhet pjesë e përditshme e jetës dhe rutinës së punës. Mirë po jo çdo herë mund të keni vetëm një pasion apo profesion të caktuar. Besart Lika që të gjithë e njohin si këngëtari muzikës popullore shqipe. Ai në pjesë të ditës dhe kohës së lirë kalon edhe pranë kafshëve, që tashmë kanë si biznes familjar. Ato asnjëherë nuk e ka pinguar faktit që tashmë është këngëtar dhe nuk ka nevojë të tregoj që edhe blegtoria është diçka që duhet mohuar. Madje mes kujdesit ndaj tyre, ai tregoi shumë çka nga jeta e tij. Në fakt, kjo pjesa e këtij biznesi që aktualisht jemi këtu, domethënë është ka diku në afër 3 vite që kur kemi fillu. Sa i përket punës komplekseve, çdo punë që është e hajrit edhe e pastër nuk është që do të me pas turp në këtë drejtë. Sikur gjithë të rritë të angazhohen, do me thonë, në fushën e bujtësisë dhe blektorisë, me sigurisë që pak më ndryshë do të kishmi pas punët në përgjithësi si shoqëni. Profitet janë mjaftë mira, do me thonë, edhe në këtë biznes, me gjithë se shumicën e punës e bojnë prindrit e mi, sepse unë jam angazhuar me një fushë tjetër, do me thonë, në fushën e muzikës. Mirë, po nuk hezitoj as pak që përkushtohem aq sa kam kohë dhe mundësi edhe aq sa di, do të thonë edhe në këtë pjesën e blegtorisë. Do të thonë më aq sa mundem ju ndihmoj edhe prindit edhe vëllait. Fëmiria e secilit ka qenë një kujtim që akoma edhe sot memorizohet në mendjen e gjithë secilit. E kështu e kujton Besarti fëmirinë e tij. Si fëmijë, ne kemi jetuar në Teto. Në atë kohë, do më thonë, në qytet, shpesher kur për nevoja të ushqimit, kur mërshim në i bakti të vogën, kisha qef me lume to. Mirë për tash është shëndru në një biznes edhe aj pasione për kafshë ka qenë gjithmonë të onë, si për kafshë, si për natyren, me përndryshe merëm edhe me ciklizëm, ecjen, bjeshkë, kafshë gjithësë si ndërlidhen me natyren. Sidomos kur bëhet fjallë për një natyrë, sigur është këtu e jona, dhe më thonë është një vend mjaftë i frekuentuar për turistëve të ndryshëm, për shkak të terenit, për shkak në alësisë mbitetore, edhe ofron shumë kushte të favorshme për alpinizëm, për qëndrime ditore, pikniqe të ndryshme. Angazhimi dhe kujdesi ndaj kafshëve është më së i nevojshëm, thot Lika, duke treguar që duan të shtojnë akoma dhe më shumë. Angazhimi edhe puna, normal që është mjaft i nevojshëm, sidomos te këto kafshë që janë tima, që i thojnë kafshët e ima të vogla. Mirë po, vllau, sidomos vllau, do më thonë është më i ri se unë, diku 21 vjeçar, ai është i përkushtuar mjaft shumë ndaj tyne. Edhe po pretendojmë, do me thonë, si familje me arritë edhe numre, që me pas një rendiment matë mirë në të ardhme. E vetë muzika po të regon që dashuria tjetër e ti është melodia e muzikës, si një pjesë e dashur për të. Po si çdo fëmijë, më thonë ato indikacionet se ka ko me shku i të regon kësa është i vogël në fillim. Njëjtë edhe tonë ka ndodhë, do me thonë si i vogël, kom pas qef më marrë me instrumentet ndryshme, do me thonë lodra në atë ko. Edhe këj pasion jemi ma vonë u kanalizu duke u regjistru në shkollë në mesmet muzikës në Ferizaj, kam qenë në Qezë Gzadej. Pastaj e vazhdova edhe fakultetin artë dhe lega e muzikës në Tetov. Edhe kështu, do më thonë, tash jemi të punu në këtë biznesin e dasmave. Është një biznes mjaft profitabil. Jemi të knatëshëm. Jam mundu me rujtë atë këndimin Shqip. Do më thonë, kongën tonë populore, kemi mjaft kongë të bukura, muzika jonë është një ndër muzikat më pasuna në Balkan, po se po ndoshta edhe më gjerë.
Por, pse ka zgjedhur Besarti pikërisht muzikën popullore? Duhet të ketë një arsye? Në fakt, nga popullorja kemi hy për arsye se në fakt në fillim kemi startu, kam qenë gitarist, kemi pas një band me muzikë latino. Edhe performeshim në për disa lokale në Ferizaj. Mirë po, audiencë për atë lojtë muzikës nuk kemi pas mjaftu shumë në të kohë. Edhe na u dashtë me ndru pak sistemin. Normal që si çdo njeri ka nevojë edhe për përfitime materiale edhe muzika popullore ofron më shumë mundësi për me përfitu materialisht. Mirë po gjithmonë thash duke rrit atë me shumë fanatizëm këngën tonë popullore. Pjesa e muzikës poshtë të mirave që ofron prapa vetës ka edhe lodhin e saj, e që Lika tregon sfidat e këtij profesioni. Kush e din, megjithëse shpeshherë ka paragjykime, jo, ju e keni letë, ju shkoni kryeni punën me hangër, me pijë, tona të mirat, edhe nuk lodhe. Në fakt, përveç pjesës fizike dhe lodhjes fizike, është edhe psikikisht mjaft e ngarkuar. Për atë që e ka përkushtim edhe i përkushtohet punës, edhe është i përpikt në këtë punë, më thonë, është lodhje. Për shembull, çështja e termineve, duhet mi rezervu, mi a bojt gale tash, me pos kujdes pjallana e shnetit, mos me uftof ose diçkat që mos me pos probleme në performansë në dorsëm, se për dim që dorsëmat për se cili individ që e bën dorsëm, do më thonë, është diçka shumë, do më thonë, është e vend, ndoshta ma i rëndësishmi njëtën e një qifti, edhe pa dyshim që ne mundohemi që so ma mirë të kalujmë atë event edhe t'jen të knaqëm, fillimisht qifti, familjarë, pas të gjithë dasmurë që janë pranishëm atë. Por, të këcili vend Besarti këndon më me qef? Për ndryshe, ka që një ku njifet si një prej vendeve që një bajagi mirë muzikën edhe ka kërkesa mjaft të mira dhe të kanëshme sa i përket muzikës e sidomos për mi plëcu edhe ato knasit e mija, dhe më thonë, ka muzika populore. Kaçaniku e njemë mjaftë mirë muzikën popullore edhe e adhuron shumë edhe me shumë knatësi performojnë në Kaçanik se e di që si cilin kongë që ka me fillu, popullore me këndu, ka me këndu edhe mysafirët ose dasmorët bashkëmë. Muzikën e kam jetë, e ndoshta edhe frymën e fundit ka me dhanë të kënu. Ishin fjalet për mbyllëse të protagonistit tonë në krejtë këtë rëfet. Asë që është diskutua, jo mendjen tim, asë që është mendua, jo punë, muzika ne kam jetë edhe nështë edhe frymën e fundit e kam e dhonë të kënu.